Finalja e dytë e futbollit të sallës mes Tiranës dhe Flamurtarit është fituar nga Vlonjatët duke e bërë trofeun që të preset edhe për pak ditë derisa të gjej pronar. Përballja zhvilluar në Aslan Rusi tregoi dy skuadra krit ndryshe nga ndeshja zhvilluar në qytetin Bregdetar, aty ku Bardhë e Blu triumfuan me rezultatin 3-9. Ndeshja në kryeqytet ishte me shifra të bardha deri pak minuta para fundit, një aksion i bukur i Flamurtarit që u konkretizua me gol. Kërsa më pas ishin Bardhë e Blu që barazuan me kapitenin Kaca me penalti. Kur gjithçka u duk se mbaroi, Flamurtari hedhur drejt sulmi gjeti dhe golin e dytë, që vullosi fitore 1-2. Trajneri i Flamurtarit Mario Kalus u shfaq i lumtur në fund të sfidës ndërsa pohoi se skuadra e tij dha shpirtin në fush. Futbolli prandaj është i bukur. Në Vlorë kishim titullin e përsi, ekipi Tiranës ishte më i rezervuar në lojë dhe na goditi me kontratak. Këtu nuk ishim çamë mbistim, dham 100% në fund dhe me mendimin e fatit të Zotit ne fituam. Vlonjatët kanë një ekip solid dhe ishin të bindur për fitoren, pohon dhe futbollisti Lorenz Shehaj. Ndeshja e dytë nuk ndryshoi asgjë, vetëm shpirti joni garës e bëri që ne që të fitonim këtë ndeshje dhe ne ishim shumë të bindur që kur humbëm atje që këtë ndeshje do ta kthenim. Jemi një ekip solid, çunat janë të gjithë që kanë lozur futboll. Tani mbetet për të parë ndeshja e fundit. Gjatë përballjes nuk munguan as nervozizmat, ndërsa efektivët e policisë shoqëruan jashtë pallatit të sportit njërin prej tifozëve Vlonjat. Fituesi i kampionatit kombëtar të futsalit do të vendoset në Vlorë në finalen e tretë që luhet më 30 prill.